30 vjet pasi u varë barbarisht nga regjimi komunist, Hafsi Nejla, mësuesi dhe poeti fjalës së lirë, rikthehet në Kukës në bronzë. Busti i tij u vendos para shkollës së mesme me të njëjtin emër. Hafsi Nejla për mua si vëlla sot e kam të gjallë. Debati për vendosjen e bustit të Hafsi Nejlës ka kohë që ka lindur, por u bë i mundur vetëm tani dhe fal mbështetjes së bashkisë së Kuksit. Kryebashkiaku Bashkim Shehu tha se fal guximin dhe sakrificës së tij sublime. Kuksi është në hartën e botës si qyteti i poetit të varur në emër të lirisë. Bota ka qytete poetësh të pushkatuar, të vdekur burgjeve, të masakruar. Por Kuksi është qytet i poetit të varur Hafsi Nejla. Busti i Hafsi Nejlës është vepër e skulptorit Ilmi Hoxha, ndërsa ceremonia bëri bashk familjar të poetit banor të Kuksit dhe përfaqësues të Partisë Demokratike. Hafsi Nejla u burgos në vitin 1967 për shkak se kundërshtoi kolektivizimin dhe ndalimin e besimit fetar, ndërsa u ridënua disa herë derisa në vitin 1988, më 10 gusht e varën në Litar. Hafsi Nejla do të mbahet mend edhe si i dënuar i fundit me vdekje i regjimit komunist në Shqipëri, ndërsa la pas si trashëgimi një numër poezish dhe letrash nga burgu. Hafsi Nejlës i është akorduar titulli martir i demokracisë dhe nderi i kombit, duke filluar nga 10 gushti 2018 do të jetë e rindërtuar edhe shtëpia Hafsi Nejlës në Kollovoz dhe do të bëhet një shtëpi muze e vizitueshme nga cilido.